pasurit e të inkriminuarit në Ballkan është vetë Edi Rama. Cili është mekanizmi që ju e ndani? Çdo njerëz që ka qenë në opozitë, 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 mekanizmi ka kujtesën. Zoti, fal. Zoti Basha, Berisha thoshte, Fatos Nano është më i pasuri në Ballkan. Dhe pastaj kaloi. Përpara Rama thoshte miliona dhe familjet Berisha. Në fund edhe ju thoni më i madhi përfitues është Rama. Pastaj mas sa kohë është vjen ai thotë është Basha, kjo është rrisë marfusi. O ka njëri stroke. Si tuan muhabete. Po pse këto që të përmendën këtu çaja nuk janë fakte? Kush janë fakte? Këto që thash, pse tani më i pasuri në Ballkan nuk është një gjë.